atë kuqe si pas Hamzës dhe depolarizimit gjuhës e fushatës? Më duke që pat prerje të videos, gjithë se thelbi me siguri është nxerur. Po, se është nxerur. Pra, u mendoj që Zoti Hamza dhe erën e kaluar e ka pas gjuhën shumë të kujdesshme, ka qenë jashtëzakonisht i butë dhe unifikuese edhe gjatë fushatës, dhe natyrisht kur flet që nuk ka vija të kuqe, e mendon si fitues i garës, ai që deli pari, apo jo? Projektin e tyre. Po pra, në projektin e tyre, kur do tjetë kryeministër, kur do dali pari dhe nuk ka vija të kuqe, me gjithë se foli për preferencat me cilat parti pra me ato... A specifikoj këto? Jo, po zakonisht thuhet ashtu. Specifikoj interesin e shtetit Kosovës. Po. Ajo është fija me kuqe, se me bashku me dikon, dëm të interesat shtetit Kosovës, ajo është vi e dy fesht e kuqe. Listën sërbe për jashtë e, do me thonë, dhe poli për preferencat e partive... është e vërtet. Po të nuk mund është me kramfal, nuk mund është me krasu listën sërbe me partit politike shqiptare. Te ki kategori kushtetuse listën sërbe. Dhe përfaqëson interesat tjera. Listën sërbe. Partitë e komunitetëve jo shumicë. Partinë e cila i ka fitu... Partia më e madhe e... Populatës sërbe në Kosovë. Që përfaqëson. Interesat e popullës. Apo jo? Fasus politikin një... Që përfaqëson. Qashtë. Kjo është realiteti. Si duket gjithë ajo punë 4 vjeçare për zhbërjen, e listës sërbe ka prodhu një kunder efekt, sepse të ka fitu në 10 komuna. Pra, këtu do të si pas vendosjes me rezultate, me tullta se sa para 4 vjetës. Ja, mëre i ka marrë 10 komuna, duhet të shikuar strategjia e vetëvendosjes, a ka qenë e qëlluar apo e gabuar, sepse ka prodhu kunder efekt, i ka marrë lista sërbe 10 komuna me këtë qasje. Sankcionet Kosovës e ka pru... Nuk mund t'ja mohosh të drejtën e përfaqësimit... Me sukseshme në nivel lokal dhe lista sërbe. Po pra, asë një nga partitë shqiptare nuk i ka fitu 10 komuna. Pra fitusja më e madhe në këto zgjedhje lokale është lista sërbe e cila udhëheq me 10 komuna. Dhe kjo mendoj që është edhe rezultati i qasjes që ka pas pushteti në raport me sërbe. Pra, popullsia... Zanafilla e kësaj çështje është tjetër kënë, e dim të ato jatisare që dim, decentralizimi... Jo, nuk është presioni. Jatisarit nuk tregon se cili subjekt duhet të fitojë. Na kriju komuna me shumicë të folë diçka tjetër, jo për listën sërbe. Tregon se si duhet votojnë qytetarët komunitetet. Jo, është spin me folë për listën sërbe, kështu që... Jo, shumicë sërbe. A kthehemi te deklarata, lapsione pa ta fjalën. Duket. Pra, mendoj që ishte shumë e qartë, megjithëse Zoti Hamza është gjithmonë i kujdesshëm me gjuhën edhe është jashtëzakonisht konstruktiv. Pra, përmendi që do të preferonte me ata që kanë qeverisur në të kaluarën, që nënkupton LDK-n dhe AK-n në këtë rast. Kur e tha interesi i Kosovës, nënkupton edhe atë që kemi parë